плечни, а плечни, кошелёк много джен перти, кэнканча фмея тука, экэкошнок дамёбляк. Лешкамони, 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 гили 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 ги. Gili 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 gili. Uh, ça li prépare. Michel Minon, dure a bari. Mas tom hin, mocha as ma chore. Oh, kalne kalne. Kalne kalne, o chit ya flaken. E kale kale, o chit ya flaken. Koyuk nan ferizi hadi, yala baş me age. Koyuk nan ferizi hadi, yala baş me age. Elemen tipi personel mi kupit müzik arkadaşım. Allah ile. Oh, hapa ya yapan bagvalası. Çka bir yapni? Si paska hek drita talona imi? Başan jet, man vit bor, ma se paçken laysan. Un zebra ima? Man zebra ma. Ole se valloj me knaj kom zguzese. Po tu ta për të lura. Gjithë para zgjedhjeve shtruaj na për asfaltik. Ku ku, çka jam ti e këta? Allah i halo si ka shupia. A? Po tham halo nuk i ka shupia. Ku ne ka rre Bruslia? Ja ja. Po thet po çishta? Thash halo si ka shupia. A, po thet këtë në herën kamerana, po ti kuror Bruslia gjithlia diçka ç'është po thënë kallzuë për këtë. E vakta vak, është një histori shumë e gjatë. Po do me kallzu. Për para e bën shashpogen. E për mas? Për mas pa më me bonash. Ja Allah është tjerë. Për para vetë se çarrosh, ndanon. Çashtu më tek e se çarrosh. Qysh bra o ke shit çarrosh? Rrosh ke shit para më dal kurr, s'ke pru rrosh në shtëpi. A ti magar, a ti çfarë rrosh kum shit? Kum shit rrosh për kerre. Po po edhe rrosh për msysh. A ti këta rrosh që janë kalaveshat e rrosh që i marrin ata njerëzit që qesin kerr. Çash je rrosh kum shit? Aha. Edhe rrosh mbeshik, mashallah. Për para ka pas. Për para ka pas kerr benzinë, ka pas kerr dizel, ka pas kerr me rrosh. Ata kerrët me rrosh nuk ka gjajshin shumë, dy rrushan qenë. Jo, a? Ja shkan haqin shumë, se pa odat një të majtën. Ka pas oga të kerrë kësi me një rrosh të koqë, dhe me dy rrushat koqë. Po, po, më kujtuaj ka pas kerrë me dy rrushat koqë, edhe i bastane ka pas për masë. Dhe benis. Ala hile, sali me dvet, a njit e brellin. Ja, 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 du me kalzu historin, komaran. A, po, po, histori ashtë gjatë. Kujtuat, o, kon vakti mi e na i mater, në komaran. Jo më dalë me shita, rrush. Kërë gjetlia me një kom për Skënderojt. Vic ku nalë gjetlia tu, e mori kukë rrush. E ti metë në fytash. Qa më i djetë ata rrush? Vic ku alëshaj, s'kom ditë gjonë. Vic u që gjetlia më ka bon stilin e gjarëmnit. Vic ku më thot gjallit, qubi ma i mosht, ta myti që gjarëpen, më ka pru moshen. S'kom ditë gjonë, ti kum hion e si shkaj kum hi për funi? Me gjarë, si skroj, ti kum hi për funi. Këta gjetlia u qënë kom. U qova dhënën, kom. S'kom ditë gjonë, këma ka bo gjetlia, what's your name? I thash, my name is Sally. O, nalë të këqyrë tha, Sally, Bruce Lee, Jet Li, kushëri. Thash, banë më rokë na se jemë të një familje, jemë të një gjoki. Thash, pola Jet Li, se dhe një bje ju, jashtë e martu në këtë në kamaran për dëgash. Edhe u pajtumë, këma bo një, I come from Prishtina, I thash, no, I come from kamaran. Tha, po, atha, hajde bomë na tre bashkë, shkoj me rrim në arlat një vandam. Në vandam në. Valoj, Salim, peshe që... Opa, Koshame? Peshe që një me kërgja fërt pas ke pia. A për më kallë dhe për vitri janë gjitë e brillin. A? Brillin janë gjitë. A? Brillin breve të. Sa interesantë është më këqy, bashkë kam që më këqy. Këta kur janë të shpint, a përti nuk mira në veshën me vetë, ja kur janë të shpint. Po vetë, për vitri, a ke në gjitë brillin. Bleqini, a bleqini, kushilash nuk gjenë për ty. Këtë kanë qef me jetu ka, e kërkush nuk dalë me o plak. Leshkamoni, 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 gili gili gili, gili gili gili. Gili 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 gili. Sali prepasha. Michel Minon, dyrte o barit. Mas tom hin, moca as ma qore. Oh, kalne, kalne. Kalne, kalne, o qitja flaken.
E kale, kale, o qitja floken. Po ju knon ferizi, hajde, jela bash me ahage. Po ju knon ferizi, hajde, jela bash me ahage. Elementimi personale me kupit muzikore përshme. Allah hile. Oh, pa ja jopën pak, valla se. Qa pja jepni? Si pas ka hek drita talona ime? Ma në vitë borë, ma se pa qken laj sen. Unë zebra e ma? Ma në zebra, ma. Ole se valoj me kënaj kom zguzej se për të da për të lura lejtë. Gjithë para zgjë dhe ve shtrujna për që para asfaltika. Ko, shka jem të jek me ta. Allah hile, halo, si ka lëshu pia? A? Po tham, halo, nuk i ka lëshu pia? Ko ne ka rej broslija? Ja, ja. Po thet, po, qështa? Thash, halo, si ka lëshu pia? A, po thet, këtë në herën kamerana, për dhe ti, kuror, broslija, gjithlija, diçka që është të pëthë në kalzue, për të në herën. E, vak, ta vak, është një histori shumë e gjatë, po e du me kalzue. Për para, e bën shashpogen. E për mas? Për mas, për mu i me bën as... Ja, la, është tjere. Për para, vitë shetë qarrosh, në tana onë. Qashtu më teke, e shetë qarrosh. Qysh, bre, o, ke shetë qarrosh. Rush, ke shetë para më ndodhe kur, s'ke pru rush në shpe. A ti, magor, a ti, qfa rushi këm shetë? Këm shetë rush për kere. Pa, edhe rush për mësysh. A ti, këta rushis janë kalavesh, atë rushit që i morin atë njëzit që i qesin kërë. Qa si rushi këm shetë? Aha, aha. Edhe rushën për shetë, mashallah. Për para, ka pos kërë benzins, ka pos kërë dizel, ka pos kërë me rush. Ata kjerët me rosh nuk ka gjajshin shumë, dy rusha në qenë. Ja shkan haqin shumë, se pa oda një të majtë. Ka pos oga të kjerë kësi me një rosh të koqë dhe me dy rusha të koqë. Po, po, më kujtuaj ka pos kjerë me dy rusha të koqë, edhe i bastane ka pos për masë. Lëbenis. Ala hile, sali me dvet, a në gjitë e brellin. Ja, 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 du me kalzu historin, komaran. A, po, po, histori ashtë gjatë. Kujtuaj, o, kon vakti mi e na i materi, në komaran. Jo më dalë me shita, rrush. Kërë gjetlija me një kom për Skënderojt. Vic ku nalë gjetlija tu, e mori kukë rrush. E ti metë në fytash. Qa më i djetë ata rrush? Vic ku alëshaj, s'kom ditë gjonë. Vic u që gjetlija më ka bon stilin e gjarëpnit. Vic ku më thot gjallet, qubi ma i mosht, ta myti që gjarëpen, më ka pru moshen. S'kom ditë gjonë, ti ku më hion e si shkaj ku më hi për funi? Si skrojt, ti ku më hi për funi. Kë tha gjetlija u qënë kom. S'kom di gjokë, ma ka po gjetlija, what's your name? I thash, my name is Sali. O, nalë të këqyrë tha, Sali, Bruce Lee, Jet Li, kushëri. Thash, banë më rokë, na se jemë të një familje, jemë të një gjoki. Thash, pola gjetlija, se dhe një bje ju, ja është të martu në këtë në kamaran për dëgash. Edhe u pajtumë, ku ma buni, I come from Prishtina, I thash, no, I come from kamaran. Tha po, ataj dhe bom nga tre bashkë, shkoj me rrim nga rlat një vandam. Një vandam. Një vandam nga rrim. Valoj, Salim, pesha që... Opa, pesha që një me kërgja fërë pas ke pia. A për më kallë dhe për vitri janë gjitë e brillin. A? Brillin janë gjitë. A? Brillin breve të. Sa interesantë është më këqy bashkë, kam që më këqy. Këta kur janë të shpinta, për ti nuk mirën në veshën me vetë, ja kur janë të shpinta. Po vetë, për vitri, a ke gjitë brillin. A? Kuku. Për vitri, a e ke gjithë të bredhin! Qa? Po së i për bredhin, për hamë për... Edhin për thetë! A? Kusë thamë për edhin? Kusë e ka për edhin? Po kusë thamë për edhin? Nuk po thamë edhin, po po thamë bredhin! Bredhin! Po të edhin, me edhin! Ha, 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 ha,